Kuvendi Komunali Gjilanit ka mbajtur sot seancën e radhës në nënkryesimin e shpresa kurteshi e Minit, ku ka shqyrtuar dhe miratuar rregulloren për transparencë. Sipas sugjerimit të MAPL-s, plotësimet në rregulloren për taksa komunale, po ashtu sipas sugjerimeve të MAPL-s, planin komunal për integrimin e qëndrueshëm të personave të riadhësuar gjatë vitit 2019-2020, propozimin për këmbimin e pronës private me pronën komunale, sipas planit rregullues urban qarku 1, si dhe dy informata, njëra për manifestimin e flakës së janarit 2020 dhe tjetra për suksesin e nxënësve në gjysmë vjetorin e parë 2019-2020. Sa i përket rregullores për transparencë dhe planit komunal për reintegrim të qëndrueshëm të personave të riadhësuar për periudhën 2019-2020, sqarimet e nevojshme i ka dhënë Sadri Arifi, shef i shërbimit të Kuvendit. Objektivat e këtij plani komunal për reintegrim janë në lidhje me lehtësimin dhe promovimin e çështjes në dokumenta personale për personat e riadhësuar. Në veçanti për persona që i takojnë komunitetit të rëndë, Ashkadi dhe Gjitjarë. Si që është për shambull në shëndetësi, pasaj synimit e planit komunal për reintegrim të persona të riadhësuar për mundësin dhe qasës e personave të riadhësuar në sistemin shëndetësor së bashkë Kosovës në arsim, punësim, mbishenit sociale dhe banim. Ndërkaq të çështja e ndërrimit të pronave, Sali Fazliu, drejtori për kadastër, sqaroi se kjo bëhet për interesa publike dhe me qëllim të realizimit të planit rregullues qarku 1, ku përfshihet edhe kompleksi memorial Kodra e dëshmorëve për nevoja të hapjes së rrugëve për automjete dhe për këmbësor, gjelbërimit dhe vend parkingjeve. Propozimi u përkrah dhe u miratua nga grupimet politike LDK, PDK, AK dhe Nisma, ndërsa vetëvendosje abstenoi me arsyetimin se nuk është kundër këtij projekti, por sipas tyre paraprakisht janë bërë parregullsi në këtë zonë dhe tani po tentohet të mbulohen përmes miratimit të kësaj nisme për shkëmbimin e pronave. Kuvendi gjithashtu u njoftua nga drejtori i arsimit komunal në Gjilan, Nazim Gagica, edhe me suksesin e gjysmë vjetorin e parë në të tri nivellet e arsimit, që krahasuar me gjysmë vjetorin e njëjtë të vitit të kaluar ka një ngritje të vogël. Sipas raportit, nota mesatare e suksesit në nivelin e ulët është 4.63, në nivelin e mesëm të ulët 3.82, kurse në nivelin e mesëm të lartë 2.73. A i dha sqarime dhe në interesimet konkrete të antarëve të kuvendit, ndërkohë që u shpre i shqetësuar me rënjen e vazhdueshme të numrit të nxënësve, që ka shkuar deri në 5.000 në gjithë këto vite, kurse informatën për manifestimin e si vjetëm flaka janari 2020, një aktivitet ky kulturor kushtuar heronjëve dhe martirëve të kombit e paraqiti drejtoresha e kulturës Deniza Limani, e cila theksoi se për rreth një muaj aktivitet janë shpenzuar 65.000 euro. Nga antarët e kuvendit u tha se një manifestim barkomtar si që është flaka janarit duhet të përfshihet gjithsesi në kalendarin e ministrisë. Shpresa Kurteshi Emini, kryesuese e kuvendit, tha se një kërkesë tillë është bërë vazhdimisht, gati çdo vit në ministri, por fatkeqësisht është kthyer me një mbështetje të vogël financiare dhe shumëherë nuk është dhënë fare mbështetje. Për më tepër, ajo shtoi se pajtohet me këtë propozim, por tha se drejtorisë për kulturë duhet t'i jepet kohë për ta përgatitur kërkesën me shkrim, me të gjitha elementet e nevojshme dhe për ta sjellë në kuvend për miratim. Përndryshe, në mënyrë formale nuk është me nguti dhe bëhet një kërkesë e tillë. Ndërkaq në pjesën e pyetjeve ku çështje të ndryshme ngriten Abdyl Aliu, Xhelal Hajrullahu, Nehat Osmani, Ibishi Bishi, Shefik Surdulli, Isa Agushi, Erlehta Osmani, Riza Abdyli, Arta Haziri, Gentrit Murseli, Milivoje Stojanovic, Fitim Guda, Arjeta Regjepi, Bujar Nevzadi dhe të tjerë, përgjigje dhan drejtorët për katës, Naser Korça, Selami Gjemaili, Ziadin Maliqi, Nevzad Rushiti, Deniza Limani, Nazim Gagica, si dhe nën kryetari komunës Arber Ismaili, e kryesuesja kuvendit Shpresa Kurteshi Emini.